Përshëndetje të gjithve. Shpresojmë të mos jeni mërzitur shumë nga qëndrimi në shtëpi për shkak të gjendjes së krijuar nga virusi COVID-19. Për këtë arsye, ne menduam të bëjmë një lojë me pyetje për të argëtuar pak dhe për të mësuar diçka. Jeni gati? Fillojmë atëherë. Në këtë lojë me pyetje do të marrim pjesë Toni, babai i ti dhe gjyshja e ti. Atëherë fillojmë pa humbur kohë me pyetjen e parë. Çfarë ju vjen në mendje kur dëgjoni fjalën shpend ose zog? Atëherë fillojmë me përgjigjen e Tonit. Babi? Gjyshe, të lutem përgjigjen tënde. Shumë mirë, po tjetër? Toni? Babi? Gjyshe, atëherë fillojmë me pyetjen e dytë. A do të kalonit apo udhëtonit një fundjavë vetëm për të parë shpendët? Toni? Babi? Gjyshe. Në rregull, gjyshe, jemi shumë të sigurt për këtë dhe faleminderit të treve për përgjigjet e pyetjes 2. Kalojmë pa humbur kohë tek pyetja 3. A keni dëgjuar që turistët nga vende të ndryshme të botës vizitojnë vendin ton vetëm për të parë shpendët? Toni? Babi? Gjyshja. Nuk janë vetëm frënë gjyshe, por anglez, italian, gjerman, amerikan dhe nga shumë vendet të tjera. Atëherë pyetjet përfunduan dhe tani duat ju mësoj diçka. Turistët që udhëtojnë për të parë shpendët quhen kundrues shpendësh dhe ky lloj turizmi quhet kundrim shpendësh. Kundrimi i shpendëve ka veçori që të jetë i pranishëm në vendin tonë gjatë gjithë vitit duke zgjatur sezonin turistik përtej muajve të verës. Në këtë mënyrë do t'i shërbej bizneseve dhe të punësuarve në turizëm si dhe do të krijoj vende të reja pune. Kryesisht në zonat rurale, përfshir edhe ato më të thella malore, ku prania dhe llojshmëria e shpendëve është më e madhe. Që të kemi shumë lloj shpendësh, duhet që të kemi ekosisteme të shëndetshme, që do të thotë se duhet ta ruajmë natyrën. Një natyrë e shëndetshme na shërben të gjithve për një jetë më të shëndetshme. Për të kundruar shpendët nevojitet, së pari një udhërfyes i shpendëve, dhe më vonë mund të blini edhe një palë dylbi që t'i shihni shpendët më afër. Kush do të filloj kundrimin e shpendëve tani? Wow, Toni duket shumë entuziast. Shishi, babi mori direkt librin. Dhe gjyshja duket jo pak e interesuar. Faleminderit që na ndoqët dhe kundrim të mbarë.